Mali i gjallicës në Kukës është përfshirë nga flakët, pra ditën e sotme, si që shikohet nga këto pamje. Për të marrë më shumë detaje, kemi raportimin e kolegut tonë, Benet Beqiri, drejt për së drejti nga Kukësi. Përshëndetje, Benet, a është vënë nën kontrol apo vjon beteja e forcave zjarfikse me flakët në malin e gjallicës? Atëherë mund të themi se në këto momente edhe nga pamjet që shifet në këtu në rrezën malit të gjallitës duket se janë vënë në kontrol në flakët e zjarit që ranë diku rreth një orë më parë në rrezën malit të gjallitës diku afër fshatit Grencë, midis të fshatit të Shtiqën dhe Grencët të Kukësit, ku si pasoj e rënjës një vatre zjarit janë përhapur këto flakët e zjarit në për mund të themi në për arat apo edhe në përshkurët e therat e banorëve të zonës, duke rizikuar edhe banesat, por për fatë mirësisht flakët nuk kanë kapur deri tani banesat, sepse si që thamë, po vihet në kontrol dhe duket se tashmë situata është pak më e qetë. Duhet themi se gjatë kësaj një ore të rënjes së zjarreve, janë angazhuar rreth 3 mjete zjarfikëse të bashkisë Kukëse, por edhe banorët e zonës kanë ndihmuar shumë për shurajnë e flakëve, pasi si që thamë, nga ato favorizuar edhe nga përhapja flakët e zjarët, favorizuar edhe nga erat... A është kërkuar ndihmë nga emergjencat civile dhe çfarë rrezikon, Benet? Si që kështu tha, të ka shkuar pra që shërbimet zjarëfikse, tre shërbimet zjarëfikse të mjete për të shuar zjarën edhe banorët e zonës. Nuk është e pare mundu që të kryohet ose të bëhet tire nga emergjenca civile, sepse edhe zjarë ku ka rënë është një zanë në zonë fushore dhe depërton në mjetet e zjarëfikse. Nuk është në malë të gjallicës, po rezë malë të gjallicës, ku mund të funksionore edhe mund të shkote edhe në përmjet e mjetëve, ndërko që ja të përshruar në flakët e zjarë, po ndimon edhe nga banorët e zonës, si që thashe dhe teksoj dhe njerë, nga palme qitët që ka neutralizime dhe vënjë në kontrol të flakët e zjarë. Por gjithës e si, situata mbetit e ende e ndjerë, sepse tham që ka edhe era dhe temperatura të lartë që përmizetuar në këto ditë. Duat të themi se kjo është rasti i dytë që ka ndonë në këto 5 ditë e parë të muaj të gusht, një rasti parë më herët pra 2-3 ditë që ka qenë në zonën e Ujmishtit, dhe flakët e zjarë, aty janë vënë kontrol, janë shuar nga shërbimet zjarëfikse të bashkisë Kukës, ndërkohë që kjo është pra rasti dytë i gjallicës. Mund të themi se vetëm gjatë muajt korrikë, shërbimi zjarëfikse i bashkisë Kukës është dashur të ndëhyrë në 21 rastet të vatrave të zjarët, ku 4 për tyre kanë qenë tepër të vështira për shkak të terrenit malor, por edhe një zonë ka qenë në kufi me mirë ditën, në një nga zonat e Arnit Kukës, të cilët zjarët nga kufi me ditës janë ndaluar për të deportuar pra në teritorin e Kukësit. Kjo është situata më e fundit, drejt tani në këto momente nuk ka raportime për ndonjë problematik sa i përket banesave, vetëm që janë ndihur arat e fshatrave të zonës, të banorëve të zonave për rreth, shkurre dhe ferra, por që në këto momente edhe nga pamjet që janë para me, duket se situata është vënë në kontroll dhe po punohet pra për shuar në plot të kësaj vatre zjarri që u shfaq pra rreth një orë më parë këtu në rrezë malit të gjallicës, megjithëse fshatit të Shtiqën dhe Krencët. E qartë. Ndërko, edhe një pyetje fundit shkurtimisht, Benet, ka qenë një zjarr i qëllimshëm apo aksidental? Ka nisur le të themi hetimet? Ende nuk mund të konfirmoj se nëse është i qëllimshëm apo aksidental, por mund të themi që edhe mund të jetë i qëllimshëm, sepse nga që është zonë fushore aty edhe nuk ndoshta nga pakujdesia ndonjë banori mund t'jetë prapur flakët e zjarë, por të nuk mund t'a konfirmojnë, ndërkohë që përpunohet për të rastë dhe për të parë shkaqet e rënjes e zjarët. Duhet themi që temperaturat janë të larta edhe ka era të forta. Faleminderit, Benet, për gjitha këto informacione që na përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Kukësi.